Partia Demokratike e ka përshëndetur dhe do ta mbështes pas një hezitim procesin e çeljes së negociatave, duke theksuar se ato i hapen Shqipërisë dhe prirjes evropiane të vendit, jo qeverisë. Për filluar negociatat, vendi kandidat duhet plotësoj vetëm kriteret politike. Nëse vendi nuk bën progres, negociatat ngecin në vend. Çdo vendantar mund të kundërshtoj mbylljen ose hapjen e kapitujve të antarësimit. Se cili vend antar mund të pengoj avancimin e negociatave nëse nuk përmbushen kriteret e kërkuara. BE nuk do të jetë thjesht vëzhguese dhe këshilluese. Të gjitha këto dëshmojnë se për Edi Ramën, procesi i negociatave është mision i pamundur.